E ka strehu e mirë, se ja hup respekti. O hup nera, qysh me thonë. Nuk ka respekt mo. Ani pse është ma i madh. Tash edhe pse është ma i madh, shembull ku nuk i njeh do sene, nuk i di do sene, bon po në mënyrë ma të butë, në mënyrë ma të qetë, me bisedua, jo, po tash me të parën fjalë dhe ti s'ke ditë kur gjo. Kush? Ma i vogël? Djali e nipi shembull e nish Jugosllavijen, kur i lypshin punëtorët në për sipërmarrje e shpallshin konkursin e lypke me 3 vjet, me 5 vjet përvojë pune. Tash i vjetri i ka me përvoja. 96 vite më ka jetu baba. 7 herë theke e moj men që kanë rru sistemin në Kosovë. 7 pej ditës Turqijës, e ren, Austro-Hungarie, Gjermane, Italiane, Shqipnie, edhe Serbia, pore, dyta, me përvoj. Shkollë nuk ka pos, po përvojën e ka pos. Na mësojke qështu, qështu, qështu ma mirë, qështu ma, bonja qështu, bonja qështu, po, tash, mu, se nështë edhe këta të vjetrit, ju duket që shembull dhe më kupton, po shkon prapë, nuk ko prapë. Nuk është mirë, është zhvillu, që në Kosova është zhvillu me rrugë, me shumë sene, a më kupton? Se pej Cërnalive, pej e Cërnalive në Komoran, në që ky popull a kon i izolu. Kum punu në gurbet, pej Komoranit 5 kila mi pos në dorë, së një bishë në shpi, se kom. Qysh tërë puna që shkove në gurbet ti? Sa vjet i ke pas? Une, misi kum kry ushtrinë Jugoslave, jam shku në Beograd, të nisi përmorja Beogradit në patëcu për Gjermani. 8 vjetë kum punu, po shku në Bihudër. Se A i koni martum para se me shku në Gjermani? Po. I martum e I martum, po. Po, në Inzur, A ka shku me ja me marrë grun me veti atje në Gjermani? Ja, ja, jo, po na shkavi si e kështë pas pague sigurimin Gjermanit, veç 6 muaj jam konë po shi mjekësuar që atu e kështë pas pagu, kur i shtina letrat për penzion, 1470 euro mi qoj Gjermanit, tha dhe pas, s'ki tha ma tepër. Derisa fleste për të kaluarën dhe të mirat e asaj kohe, Halimi komenton edhe mënyrat e martesave që janë bërë në atë kohë, si dhe për martesën e tij. Unë martesat se e kam për komunës Malishevës gruan, as që e kum po, baba ka përësit një sebep, ai e ka gjetë, kemi qitë një fjallë nusje, në 1974 një martu, dhe i ka orë në bërë nuk e kum po. E kur e kanë zhdryp në bërë e kum po. Po, kam respekt edhe për grue. A me mësit baca? Me mësit. Po, kam respekt edhe për grue, se është një grue që ja ka ditë renit edhe punës, po edhe fjallës, e që tu sene, që tu jënë marrë.